Generali i ushtrisë gjermane, Karsten Brauer, shikon ngritjen ushtarake ruse si një rrezik në rritje. Një intervistë për median gjermane, Tages Spiegel, generali i rëndësishëm i Gjermanisë, theksoi se ushtria ruse po vjen drejt perëndimit. Ne po vëzhgojmë se ushtria ruse po drejtohet drejt perëndimit. Në 5 deri në 8 vjet, forcat e armatosura të Moskës do të pajisin me materiale dhe personel për të bërë të mundur një sulm në territorin e NATO-s. Brauer përmendi informacionet nga shërbimet sekrete dhe forcat e armatosura aleate, si dhe deklaratat e presidentit rus Vladimir Putin, si bazë për vlerësimet. Ushtria ruse po shton 1000 deri në 1500 tanke shtesë çdo vit. 5 vendet më të mëdha europiane anëtare të NATO-s kanë vetëm gjysmën e tyre në magazin. Ushtria gjermane ka rreth 300 tanke luftarake. Nëse kjo aftësi kombinohet me qëllimin që mund të lexohet patjetër nga fjalimet e Putinit, kjo duhet të na alarmojë. Detyra ime është të mendoj për një skenar të tillë në rastin më të keq. Ne duhet të përgatitemi për këtë mundësi në 5 vjet. Për sa i përket zhvillimeve në frontin lindor të Ukrainës, generali gjerman nuk pret ndonjë ndryshim të rëndësishëm në vijat e frontit në Ukrainë për momentin. Por sipas tij, Kievi mbetet i varur nga mbështetja. Sa kaq, Rusia ka reaguar ashpër në lidhje me planin për sekuestrimin e aseteve ruse në Europë dhe dhëndjen e tyre në formën e mbështetjes financiare për Ukrajinën. Zëdhënësi i Kremlinit, Dmitri Peskov, tha se Rusia do t'i përgjigjet ashpër çdo përdorimi të ardhurave nga asetet ruse në Europë për të mbështetur ushtarakisht Ukrajinën. Në një mënyrë apo tjetër, do të ketë një përgjigje. Veprimet e këtyre hajdutëve nuk mund të mbeten pa reciprocitet, tha Peskov. Bashkimi Evropian ka përllogaritur që asetet e ngrira të Rusisë të sjellin rreth 15-20 miliardë euro fitime deri në vitin 2027.